Edicioni 62 i këngës në radio televizion përveç muzikës dhe performancave emocionuese përcolli mesazhe sensibilizuese nën moton kujdesu për vendin tënd. Kjo gjetje e organizatorëve synon ndërgjegjësimin e qytetarëve për të mbrojtur natyrën e bukur shqiptare. Kujdesu për zjarrin tënd. Normalisht kjo shenja gjethes tek logo edhe mesazhi që duam t'i japim është një koncept i cili është menduar nga organizatorja e festivalit për të pasur mundësinë që kjo skenë kaq e rëndësishme që do të ketë vizualitet të përdoret për mirë në dobin tonë për të mbrojtur gjithçka që kemi me shumë vlerë nga ana e klimës, e ambientit ku jetojmë, e vlerave, pasurive tona që të ndërgjegjësojmë. Festivali të ketë një kauzë e cila jep një mesazh dhe besoj që kjo është diçka që mund të përdoret tashmë çdo vit. Mesazhe sensibilizuese u përcollën çdo natë të festivalit me katër tema të veçanta: ajri, deti, toka dhe zjarri, që shoqëruan edhe me etyde të dedikuara. Bota e gjallë po vdes. Po pse? Për pak para më shumë, për pak pushtet më shumë, ndërsa njerëzia po rrezikon veten. Kjo është një vetvrasje. Kush vret tokën, vret njerin. Po pse o shqiptar? Pse? Pse duhet me ndyt, qoft edhe një pik uji? Kur thatësira e qan tokën, me çfarë ta lagim gërmazin e saj? Me vajrat që derdhim në lumej, apo me mbetjet spitalore që vinë në bregun e liçenit në Kuks prej shqiptarve? Fjalë me mend. Ruani ujrat që të ruani jetën. Kauza e këtij festivali vjen në një moment tepër të vështirë që po kalon globi, sa i përket ndryshimeve klimatike, që mbeten sfidat e vendeve të mëdha në dekadat në vijim.